Kilmin Balili rezulton të jetë në listën e të kërkuarve të policisë shqiptare. Një fakt i tillë është konfirmuar për raport TV nga burimet policisë së shtetit që thanë se emri Balilit është në listën e personave të kërkuar në të gjithë pikat e kalimit kufitar në vend. Po ashtu në të gjithë komisariatet dhe njësitë policore janë dhënë të dhënat e tij personale si person në kërkim nga ana e policisë. Ndërkaq, edhe pse nuk specifikohet mënyra e kërkimit ndaj tij, burimet thonë se bëhet fjalë për kërkim policor ndaj Balilit, ndërsa ende nga prokuroria nuk ka një urdhër arresti për të. Kjo për faktin se policia dhe prokuroria greke ende nuk kanë zgjerrë një urdhër arresti ndërkombëtar. Po ashtu dhe aktet hetimore të administruara nuk janë shkëmbyer apo nuk janë përkthyer, me qëllim që ato t'u dërgoheshin organeve shqiptare të ndjekjes penale si policia apo prokuroria. Kilmin Balili, 45 vjeçar nga fshati Stjari i Delvinës, ish drejtori i shërbimit të transportit rrugor të Sarandës, është identifikuar si një nga krerët e grupit të trafikut të drogës së goditur nga policia greke. Dhe ajo shqiptare në një operacion të drejtuar nga DEA Amerikane dhe Europol. Pjesë e këti grupi janë dhe dy vëllezër Dimitër dhe Gjevajr Poti rezident në Belgjik. Këtë të fundit ishin pritesit dhe menaxhuesit e lëndës narkotike në Europë. Burime thonë se në çdo rast nëse do të identifikohet një tentative mundshme e kalimit kufirit nga ana Balilit, ai do të ndalohet me qëllim për të marrë në pyetje. Po të njëjtat burime thonë se janë lënë detyra policisë vendore me qëllim identifikimin e mundshëm të vendodhjes së tij, me qëllim ndalimin dhe marrjen në pyetje.